përfundim mirë se erdhët. Pitanisim këtë bisedë me nënshkrimin në Washington, në shtëpinë e bardhë mes Kosovës dhe Serbisë, çfarë u arrit sepse pati shumë ngazëllim, po në të vërtetë çfarë ishte, zotë Lubonja? Duhet një marrëveshje, pa marrëveshje, unë do të cilësoja marrëveshje problematike, jo historike. Po përpara se të them problemet, mund të them një gjë pozitive, ndoshta, që mendoj se është. Fakti se gjithsesi kthehet në skenë ky problemi pas zgjidhur në Ballkan midis Serbisë dhe Kosovës, angazhon më shumë aktorët ndërkombëtar për të gjetur një zgjidhje. Por nga ana tjetër mendoj që edhe e komplikon kjo që ndodhi zgjidhjen. Pra është kontradiktore edhe ky vlerësim. Kështu që meqense vetë gjithmonë kam qenë më shumë për frymën kritike se sa për lëvdatat, po filloj me kritikat. E para gjë që për mua ishte shumë problematike ishte sjellja e presidentit Trump ndaj dy përfaqësuesve të dy kombeve shteteve. Ishte diçka poshtruese, do thoja, që harron se këta nuk janë dhe individ, po janë edhe përfaqësues të dy popujve aty. Ajo vendosja e Vučićit si përpara bankës të akuzuarve është ka bërë gjirën e botës, se nuk e bëri vetëm me Hotin, e bëri dhe me Vučićin. E dyta që është mbrapa kësaj, përsëri që ka të bëjë me amerikanët, është instrumentalizimi. Pra e gjitha kjo nuk ishte nisur nga një vullnet i mirë, nga një ndjekje, nga një njohje e këtij problemi, por kryesisht për ta përdorur për fushatën elektorale në SBA. U duk qartë. Edhe ky instrumentalizim dy i një çështje të rëndësishme, dramatike, dy popujve, dy liderëve, edhe kjo është për të vënë duke si diçka negative që flet se me Trumpin politikat po bëhen edhe shumë më ndryshe në kuptimin e një lideri e quajnë jo konvencional, po kjo është të kthesh tek mbreti me pushtet absolut apo tek diktatorët që merren telefon Netanyahu, ne vë ata aty, këta janë good guys, këtë diun, domethënë humbet çdo lloj serioziteti gjëja. Dhe njëkohësisht nuk shikon një proces tamam serios institucional tjera tjera. Pastaj mund të hysh në përmbajtjen e asaj që mund quhet marrëveshje, që dhe ajo sipas mendimit tim është shumë problematike për Kosovën kryesisht. Ka disa pika që e bëjnë problematike, duke filluar ndoshta edhe që nga më e rëndësishmja, më pozitivja, që ishte njohja e Kosovës nga Izraeli. Sepse në këmbim Kosova do të çoj ambasadën në Jeruzalem dhe Serbia. Dhe Serbia çka bën që një pjesë tjetër vendesh që e kanë refuzuar si më thënë quarin ambasada atje, në fakt aty vetëm Shëmbaja e ka, në sa di unë, është i shkon Serbia dhe Kosova. Turqia reagoj me njëherë, që është gjithësi një aleat që nga ka mështetur, nga mështet njojnë e Kosovës, e tjera, tjera. Kështu që mund shtyj vëndet tjera që të mos të të njojnë. Ta, edhe kjo është një problem. Pastaj, mendoj se është folur shumë për çështjen se sa normalizimi marrëdhënie ekonomike mund të zgjidh problemet politike. Pa dyshim që ka gjëra pozitive këtu, që kur ekonomia
si më thënë, bëhet e përbashkët, ndarë, dhe mënë, si shka lindur dhe ideja e Europës për të eliminuar problemet që kanë pasur me luftën e dytë botërore, pra gjithë armiqësit, pra ekonomia ndarë. Ajo është një gjë që ka anëve të pozitive, me një Schengeni, me një fjalë, por nga ana tjetër, ashtu si që mund të lexosh nga marveshja, nga çfarë, duket sikur më shumë ekonomikisht fuqizon Serbinë dhe e bën gjithnjë më të varur Kosovën nga Serbia, brenda Serbisë, ndërkohë që një mini Schengen është refuzuar edhe nga kosovarët me një argument që mund duket serios, sepse kur u thirr Kosova, u thirr, do futet në këtë treg të përbashkët pa qenë shtet. Si pjesë e Serbisë, se Serbia nuk e njeh. Dhe, domthonë, mos ngulmimi që të merret diçka nga Serbia për sa i përket njohjes ose heqja asaj pikës 10 për të cilën thuhet që ku ka pas një angazhim për njohje, është gjë humbje. Ashtu si kurse, si që pa, marveshja nuk është një marveshje firmosur nga dy udhëheqësit, këtyre dy vëndeve, por një letër e firmosur nga njëri dhe nga tjetëri, ku s'ka vënë as firmën Trumpi si garant i të dyve, por Trumpi ka bërë një si deklarat tjetër, me sa pashun. Pse e bëri Trump këto? Pse e bëri këtë takim, apo pse bëri këtë Pse organizoi këtë takim, sa i doli, u investua vetë, doli në zyrën ovale dhe ajo, konferencë për shtyp. Ajo është krejtësisht e qartë. Për çfarë e bëri? Për fushatën elektorale. Po çfarë i vjen fushatës ti kjo? Unë dëgjova. Kur vetë Grenell doli dhe tha, asnjë media amerikane s'ka shkruar për thelbin e marrëveshjes, kështu që po shkruaj unë një artikull që ta merrni vesh ç'a ishte. Çfarë i vleti Trumpit kjo? Grenell nuk tha vetëm këtë, unë ndoqa konferencën që dha Grenelli bashkë me bashkë i harrova me O'Brien, si e ka O'Brien. Ata gjatë gjithë përgjigjeve që u jepnin gazetarve ngulmonin pikërisht në faktin se presidenti Trump ka arritje në politikat e jashtme dhe këtë e futën në iden e arritjeve në politikat e jashtme ku fajsuan administratën e mëparshme dhe gjithmonë biseda e tyre përpara gazetarëve amerikan ishte që administrata e përpashme si ka bërë këto gjëra, ne Trumpi i ka bërë. Domthonë ishte leitmotiv ky. Nuk u përmend vetëm kjo, por edhe për sa i përket kësaj marrëveshje, Grenelli tentoi të thotë që ju nuk e dini se sa e rëndësishme është kjo që ka, domthonë, po kjo është një gjë shumë e rëndësishme. E para. E dyta, pa dyshim që futja Izraelit në këtë marveshje ishte diçka pak e pashpjegueshme, në qoftë se nuk do të kemi parasysh që në përmjet kësaj ka kërkuar që të tërheqi sa të mundet simpati, mbështetje nga lobi Izraelit i fuqishëm në SBA, për fushat elektorale për sëri. Kështu mendoj. Prandaj e bëri Trumpi këtë. Asgjë tjetër s'ka këtu. Këtu ka instrumentalizim të kësaj çështje në mënyrë ndoshta shumë të dukshme. Ndërkohë edhe një pyetje po shumë shkurt lidhe me këtë që të kalojmë te politika e vendit. Ndërkohë situata me Serbisë dhe Kosovës nuk është se ka një perspektivë qartë askund ku diskutohet çështja, as në Washington, as në Bruksel. Jo, tani po diskutohet në Bruxelles, ata kanë shkuar në Bruxelles, me sa pashën sot bëhet fjalë për dy pika që janë prekur në një farë mënyrë edhe në SBA, që lidhen me statusin e minoriteteve në Kosovë, që besoj se është fjala minoriteti serb, dhe këtu prap lindin problemet. Pra, unë mendoj që Kosova ka krijuar probleme me këtë marrëveshje, më shumë se sa ka zgjidhur probleme, në kuptimin e asaj që mendohet, se të një Kosovet që e pavarur, sepse nuk dim se si do jetë, edhe çështjet financiare, ekonomike, dhe më dhënë që kanë bipronësit, me sa pashën. Këto dyja janë gjëra teknike. Janë gjëra që janë diskutuar dhe më herët edhe ato në SBA në Bruxelles, por që si që kemi përjetuar, kanë qënë, si të thuash, janë zvarritur dhe nuk kanë cilë në një gjë substancial, në ndryshim.
Kalojmë tek politika në vend. Zoti Lubonja u caktua, u dekretua nga presidenti data e zgjedhjeve 25 prilli. Kemi le të themi një si nisje të fushatës që tani për të gjitha partitë. Vetë kryeministri Rama ka deklaruar hapur që kërkon një mandat të tretë, i drejtohet deputetëve që të gjithë tani jeni kandidat për deputet. Deputet do jeni vetëm brenda seancës plenare. Ka patur një shigjetim ndaj opozitës se ka quajtur inekzistente deri tani, e për këtë akoma më tepër me forcë kërkon mandatin e tretë. Zhvillimet e fundit si cilësoni edhe ato takimet në presidencë, për herë të parë pam një takim kryemadhi Meta për caktimin e datës zgjedhjeve. Po, mendoj se opozita kërkoi datën sa më afër, shkaku është i qartë dhe e deklaruan. Mendojnë se i duhet të sa më pak kohë majorancës për të riparuar, nëse mund të riparoj një imazh që mendohet se në një farë mënyrë edhe Rama në fjalimin e tij e ceku, e latë kuptohet kur foli pikërisht atë që përmendët ju, që ju nuk jeni më, jeni kandidat, jeni, dhe më thënë, për ti motivuar me fjalë. Koha e shkurtër, besoj se duhet parë në qikë më me kompleksitet, se nuk e di edhe për opozitën, a është mirë kohë me shkurtër, apo jo, jo vetëm për Ramën, sepse dhe ata kanë nevojë të strukturojnë gjëra sipas mendimit tim. Meta, ndoshta ata më falë, nisen nga sondazhet e tanishme, sepse mendojnë që kanë sondazhin avantaj. Meta nuk ja u ka kundërshtuar këtë duke shtyrë një javë, por ka bërë një kompromis që të mos jetë data e tyre, për të mos thënë që janë palë me këta, ka vënë një datë tjetër. Mendoj se Rama nuk e ka shumë problem të kohën e shkurtër. Unë mendoj që për kundrazi, gjërat dhe mund të shkojnë më rënd për qeverinë me një kohë më gjatë. Kështu që këto, si jam i sigurt që duhet kohë e shkurtër, sepse pandeminë e shikojmë që e kemi. Thotë, nëse do vazhdoj pandemia ndimër, urojmë që jo, në mënyrën që parashikohet negative, atë akoma shumë probleme do ketë qeveria. Dhe ata njerëzit që janë pas tre nga tërmeti që do të futen në ndimër e tjera e tjera. Domthonë nuk është se qeveria kështu që mendoj se data nuk ka në rëndësi shumë, domethënë për të komentuar më gjatë për mua. Çfarë mund të ketë rëndësi? Për nga sot deri në fund të prillit, çfarë mund të ndodhi? Ajo ju e cekët mund të ketë probleme, mund të ketë ndryshime objektive, siç është pandemia, çfarë do të ndodhi? Jo vetëm Shqipërinë, por çfarë mund të ketë të tjerë faktor X që të sjellë ndryshime, ekonomia, sjellja e forcave politike, ndryshime në ekuilibrat e të ndemve, është dhe nëntori, mes apo jo zgjedhjet amerikane, nuk e di sa efekt mund të kenë deri këtu. Pa, ndryshime dhe ato ndikojnë. Apo gjërat mendoni që pak e shumë do vazhdojnë kështu siç janë tani deri në prill? Ngjarje mund të kishte shumë, por ne këta tentojnë që të stimulojnë, për shembull, gjërat të rëndësishme që ndikojnë në fatet e zgjedhjeve, janë për shembull proceset që hap drejtësia, supozojmë, nëse hapet një proces ndaj figurave të politikës, sidomos në pushtet, ato bien më herë, apo jo, bien, nga herë jepen dorëheqje, jo më kur jenë pushat elektorale. A do ketë tilla apo jo? Apo do ketë procese ndaj kundërshtarëve më shumë në funksion pra fushatës elektorale. Le të shikojmë, të ana mendje, po këto janë gjëra që më shumë mendoj se mund të ketë ndaj kundërshtarëve gjëra, mund të ketë masa mbrojtëse nga ana e majorancës për të rrjedhur sa më pak. Dhe këto përgjithsisht besoj se do jenë masa
korruptivo shtrënguese, përdorim më shumë i korrupsionit, i parave të krimit edhe shtrëngime për të amortizuar sa më pak dëmin. Kjo mendoj se do të ndodhi, se a ka apo s'ka ndonjë ngana e majorancës, a ka apo s'ka opozita në një strategji. Dhe këtu kemi pasaj që do ndodhi, cila do jetë strategjia e opozitës, sepse bëhet fjalë, do të kemi debat lidhur me mundësin ose jo të koalicionën, që se shvendosur akoma, hyet me koalicionën, apo hyet me parti, me vete, gjitha këto do t'jenë pjesë e një debate. Të tjerat që kanë të bëjnë me ekonominë edhe me Covidin, unë besoj se këto janë problematike shumë për majorancën, më shumë. Do të dëmtoj majorancën, si do që tjetë. Pastaj, gjdo gjë mund ndodhe, nuk mund bëjmë do të... Zotëri Bonja ju thatë se opozita e kërkoj këtë në mënyrë që ti shkurtoj majorancës sa të kohën e saj për të i parruar. Po, sepse e kanë deklaruar, duhet sa më parë në zgjedhje, shkojnë... Po, nga ana e vetë opozita, a nuk do të duhet kishte pak më te për kohë për të përgatitur, për fushat, për të thithur elektoratin e gjithas këtë? Po, unë e thashtë, dhe më do shta mund qëtoj dhe një argument tjetër për t'ju përgjithi pyetjes tuaj që mund t'a këtë shtyrë opozitën në kërkimin e një kohë sa më të afert, më do shta dhe një bindje që kanë sigur të fitoren. Atëherën, që ose si fitore në kemi të sigur, atëherë ta marim sa më parë. Dhe ndërkohë që ndoshta nuk është kështu, ndoshta duhet punojnë më shumë për fitore. Unë mendoj që po, duhet punojnë më shumë për fitore në qoftë me aleancat, me grupimet e tjera, që janë pak naqur, me atë nëse do të duhet të shkojnë më vete ose me koalicione, si shtuhet të vogla të dy, po jo në një koalicion të madh, apo sa do të mundën të tërheqin njerës jashtë partive, për shemë mua më bërë për shtypje në Malnezin, që ose kënë ndjeku. Në fali, ku kemi një situatë të ngjashme, në kuptimin asaj se Gjukanovici ishte për një kohë shumë gjatë pushtet, nuk e konsoliduar. Ajo që ka propozuar ky Dritan Abazovic, ose Abazi, shqiptari, partia e ti, është një qeveri teknike, për shembull. Na duhet një qeveri teknike, teknikësh, të cilët pastaj të pregatisin vendin edhe për zgjedhje pluraliste të vërteta, sepse tani kemi shumë probleme që kanë të bëjnë me demontimin e gjithë strukturave që ka ngritur Gjukanovici. Unë mendoj që dhe ne kemi të tilla probleme. A do të ketë opozita mendime për të tilla, apo thot, o burra ta marim ne, ta kontrollojmë ne. Ka shumë gjëra për debatuar, unë nuk i shikoj që këto gjëra po debatohen. Mendoni Lupuna që ne do shkojmë në zgjedhje të pa kontestuara, ose pothuajse të pa kontestuara? Unë mendoj se në Shqipëri ka ndodhur kështu që po fitoj opozita, nuk kontestohet, sepse mendohet që deri sa, edhe si kur të ketë manipuluar e majoranca, prap fakti që e fitoj opozita të regon që zgjedhjet ishin brënda normës. Në qovë se do humbas opozita, pa dyshim do kontestohen, kjo së përja shton që në të dy rastet do ketë manipulim. Nuk e mendohet. Po, se qëfar shkallë e manipulimi, qëfar forme, akoma nuk i dim të gjitha, si kemi parë akoma të gjitha. Si e mendoni këtë, do të shkohet me, do të ndryshoj sistemi zjedhore, pra se ka një dhe që me gjithë u votua ndryshimet kushtetuse të mbahet deri në prill kjo status quo që është, dhe pas të të bëjmë ndryshime teknike, pra që ura dakord në 5 qërëshor dhe më vonë të bëjnë ato, apo do këmgulli majorancët që ti aplikoj ato. Dhe sa rëndësi ka kjo, pastaj, se për para thoshim sistemi s'ka rëndësi, ka rëndësi procesi, po tani doli që dhe sistemi ka rëndësi. Unë gullmoj që sistemi është një element i vetëm që jep mundësi më shumë ose më pak për manipulim. Po, të ndryshon dhe mënyrën e logaritjes. Sepse ndryshon mënyrën e logaritjes, ndryshon, do më thënë,
ndërshojnë përqindjet se çfarë merr ti në me këtë sistem nga ato bishtra që ngelen e çfarë nuk merr apo jo, nëse shkon si. Dhe unë mendoj që Rama ngulmoi shumë për këto zgjedhje, nuk ka hallin e zgjedhjeve të tjera që të bëj heqjen e koalicioneve veçanërisht. Dhe besoj se do ta bëj. Nëse e pengon diçka për ta bërë, e kam vështirë ta gjej. Përveç sepse nuk më duket se mund të jetë presioni i opozitës, por besoj se këto janë të rëndësishme, por ngulmoj se më të rëndësishme se këto mbetet e gjithë struktura e pushtetit e ndërtuar me oligarkinë që ka mbrapa Rama, me kryesisht mediat që i kontrollon, me pushtetin financiar dhe krimi dhe paraja e krimit. Qose 61% e firmave, si që pa më të lamin, që po ndërtojnë Tiran, janë duke bërë pastrim parash, dhe le janë lejuar nga qeveria, ato janë aleatet më të fuqishme, më ndoj unë, për majorancën. Shumë më tepër se sa një sistem zgjedhor. Dhe Amerika e vendosë, si shtu e vendosë kush fut më shumë parash. Në njërin kraun, kraun tjetër. Në qofse gjithë kjo është në kraun e majorancës, është një avantazh i jashtëzakonshëm. Faleminderit zotë Lubonja për bisedën. Faleminderit.